përshëndesim të nderuar të rishikues, jemi sërish së bashku në edicionin informativ në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion. Kryetari e bashkisë së Sarandës, zonja Floriana Koka, në prag të festës tradicionale të vitit të ri, i është drejtuar gjithë komunitetit që përfshin bashkia e re e Sarandës me një urim. Dua tani urimin tim dhe t'ja bashkoj qindra urimeve që ju shkëmbeni me njëri tjetrin për një vit të mbarë, të shëndetshëm e të mbushur plot mirësi. Të parat që dua të uroj janë fëmijët, ata që janë motivi i jetës tonë. Uroj që të kenë shëndet voglushët në çdo shtëpi, të jenë fëmijët mbarë e të rriten të shëndetshëm e të mbushen nga dashuria e mirësia në këtë vit. Dua urimin tim tjetër ta nis për gjithë ata që këto ditë i gjejnë të pamundur dhe në nevojë. Uroj që ditët e vitit të ri t'ju gjejnë të mbushur me kuraj dhe me shpresë për përballimin e vështirësive, shëndet për ata që nuk e kanë dhe forcë për gjithë tjerët. Një urim të veçantë kam për të gjithë gjyshrit, për ata që i përkasin gjeneratës më të vjetër, për ata që na kanë sjellë në këto ditë që jetojmë. Uroj të kenë një pleqëri të bardhë, pa vetmi e pa brenga. Të dashur bashkëqytetar, viti i ri që po afron, do të jetë një vit i mbushur plot me sfida, një vit i mbushur me nevoja për të përballuar çdo ditë me shpresë edhe me forcë. Një vit i mbushur me projekte, të cilat do të kenë nevojë për gjithne që të mund të bëhen realitet. Një pjesë e mirë e këtyre projekteve kanë filluar, siç është ai i rrugës 5, siç është Eko Kampusi, siç është rehabilitimi i rrjetit të furnizimit me ujë të pishëm dhe ai i rehabilitimit të kanalizimeve, por një sër projekte të tjera me rëndësi na presin. Viti i ri 2016 do të jetë viti i vazhdimësisë për një sër aksionesh të rëndësishme që kanë të bëjnë me interesat e qytetarëve të Sarandës, siç janë finalizimi i procesit të regjistrimit dhe marrjes së certifikatës së pronësisë për trojet për të gjithë ata qytetarë që kanë kontratat e tyre të blerjes së këtyre trojeve. Ashtu siç do të vazhdojë dhe do të përfundojë me sukses procesi i regjistrimit të gjitha atyre banesave të ndërtuara para vitit 1991. Të tilla projekte, edhe akoma më të mira, unë besoj fort se do të vinë përgjatë vitit 2016, dashur bashkëqytetar, dhe ky do të jetë një vit më i mirë se ky që polëm pas. Së bashku me ju qytetar, me biznesin vendas, synojmë dhe jemi të vendosur që të shënojmë arritje të reja në sektorin e zhvillimit të turizmit. Unë besoj fort që ne do të jam bërim një zhvillimi të ri që do të përkthehet në më shumë vende pune, në më shumë të ardhura për familjet tuaja. Ju ftoj ta përcjellim këtë moment të ndrimit të viteve, duke bashkuar zemrat, mendjet, dëshirat dhe vullnetin për një vit të mbarë, të mbushur në çdo ditë të tij me dashuri, shëndet e mirësi në familjet tuaja. Më shumë mirëqenie në tavolinat tuaja e më shumë paqe në shpirt. Gëzuar 2016-ën. Për përfaqësuesit e medias lokale, sot paradite, kryetari i bashkisë zonja Floriana Koka ka organizuar një takim koktejl ku ka shprehur konsiderata dhe vlerësime për punën e kryer dhe njëkohësisht ju ka uruar atyre një vit të mbarë. Paraditën e sotme në ambientet e bashkisë së Sarandës në prag të festës tradicionale të vitit të ri, kryetaria e bashkisë zonja Floriana Koka ka pritur në një takim koktejl për fajsuesit e medias lokale. Ajo ka ndarë me ta urimet për një vit të mbarë, shëndet dhe suksese në një punë që kërkon impenjim të vazhdueshëm, vërtetësi dhe objektivitet. Kryetaria ka falendëruar pjesëmarrësit për pasqyrimin dinjitos të ngjarjeve dhe eventeve të ndryshme në qytetin tonë dhe në rrethinat e saj. Shumë gjatë në kohë e shtrirë, kemë qenë në gjatë në 50 vjetë të tjera me të një, edhe më bëjmë shumë në tjera me të një. Menduam të ashtëllonim të takim në prak të vitit të ri, për të ruar me njëri tjetë. Kemë qenë në të periodë në shumë takime dhe shumë jetisa, edhe ju nuk të mundohë me të tjera. Absolutisht nuk një vit mbarë të vizoshëm, të me shëndet duaj e urojnë familje duaja. Kine pashën në shpirët e në mërësi, në mërësi e të dhe. E ndekë, në mbarë, në të ndeta?
Gazetarët pjesëmarrës falënderuan kryetaren për vlerësimet e saj në adresë të tyre, duke shprehur gatishmërinë për të pasqyruar në vazhdimsi sukseset dhe arritjet e bashkisë së re në vitin që vjen. Kryetaria Koka, si një ish përfaqësuese medias lokale, ju premtoi ish kolegëve se nuk do të kenë asnjëherë presion dhe trysni nga ana e bashkisë se për çfarë duhet dhe nuk duhet pasqyruar në shkrimet dhe kronikat e tyre televizive. Por nga ana tjetër kërkoi prezencën e medias vetëm në ngjarje që mendohen se do të jenë vërtet lajm dhe të kenë diçka që u flet publikut. Të gjitha rastet e tjera u shprehën nuk duhet të përkthehen si lajm. Në këtë takim morën pjesë edhe dy nën kryetarët e bashkisë, zoti Gjorgo Mitro dhe Kristaq Kiço. Në mjedisin hyrës të bashkisë është mbjell një ulli, me dëshirën që kjo pemë simbole paqes t'i japi mesazhin e një viti të ri në paqe dhe harmoni. Prej 30 vjetorit 2015, mjedisit hyrës për në bashkinë e Sarandës i është shtuar një pemë ulliri. Mbjellja e tij është ideuar nga kryetarja e bashkisë, zonja Floriana Koka, me dëshirën që kjo pemë simbol i paqes të jap mesazhin e hyrjes në një vit të ri në paqe e në harmoni. Pra me iniciativën e saj, e mbështetur dhe nga punonjësit e kësaj bashkie, para ditën e sendës në vendin ku ndodhej një kabinë e Alp Telekomit, kabinë kjo që prej kohësh nuk funksiononte, është mbjell një fidan ulliri, ulliri simbolik, por edhe dekorativ. Stafi i futbolistëve U19 të Sarandës ka shtruar një koktejl për festat e fundvitit. Në këtë koktejl ka qenë ftuar dhe kryetari i bashkisë. Kryetari i bashkisë së Sarandës zonja Floriana Koka ka qenë ftuar speciale stafit të futbollistëve të U19 në koktejlin e shtruar për festat e fundvitit. Të pranishëm ishin edhe pjesëtarë të bordit të prindërve të futbollistëve që janë mbështetje jo vetëm prindërore e shpirtërore, por edhe financiare për ekipin. Në takimin koktejl u shprehën falënderime për vëmendjen e treguar nga kryebashkiakja për ndjekjen e ekipit të rinjve në rritjen e tij cilësore e rezultative. Ndërkohë ju kërkuan një rregullim më i mirë i grafikut të shërbimit mes tyre dhe ekipit të rritur. Zonja Floriana Koka tha se u mbush me emocion nga pritja që u rezervua. Në takimin koktejl të U19 mori pjesë dhe Eleron Gjoni, kryetari i bordit të futbollit, dhe Vangjel Çakuli, futbollist veteran dhe ish drejtues i Sport Klubut Trindit. Ministria e Punëve të Brendshme ka njoftuar të gjithë qytetarët që janë të interesuar për të pajisur me letër njoftimi dhe pasaporta biometrike se në datën 31 zyrat përkatëse nuk do të funksionojnë. Ministria e Punëve të Brendshme njofton gjithë shtetasit e interesuar për të pajisur me letër njoftim apo pasaport biometrike se përgjatë datës 31 dhjetor 2015, pra ditën e njëjtë, zyrat e aplikimit pranjësive të pushtetit vendor për dokumente identiteti në Shqipëri dhe përfaqësitë tona diplomatike jashtë vendit, letër njoftime dhe pasaporta biometrike nuk do të mund të presin aplikime të reja dhe nuk do të shpërndajnë letër njoftime elektronike deri në orën 11. Gjithashtu në datën 31 dhjetor nuk do të kryhet deri në orën 11 as shpërndarje e pasaportave pranë komisariateve të Shkak për këtë pezullim të përkohshëm është procesi vjetor i mirëmbajtjes dhe inventarizimit të sistemit, ndërsa në vazhdim, në datën 4 janar 2016, do të jenë hapur vetëm zyrat e shpërndarjes së pasaportave në komisariatet e policisë dhe pas datës 5 janar 2016, pra pas pushimeve për festat e ndrimit të vitit, do të vijojë normalisht procesi pajisjes së shtetasve me dokumenta identifikimi në qytetin e Sarandës, por dhe në rrethinat e saj dhe në gjithë Shqipërinë. Athina zyrtare njofton se edhe për vitin që vjen do të lehtësoj lëvizjen e migrantëve shqiptar që janë në proces legalizimi. Një lajm i mirë ka ardhur nga Greqia për të gjithë emigrantët shqiptar. Athina zyrtare ka njoftuar se do të lehtësoj edhe këtë vit lëvizjen e emigrantëve shqiptar që ndodhen në procesin e legalizimit në Greqi. Lëvizja e emigrantëve që janë në pritje të lejë qëndrimeve të reja do të jetë pa probleme në pikat kufitare gjatë gjithë vitit 2016. Disa mijë shqiptar po kthehen nga Greqia për festat e fundvitit dhe autoritetet shqiptare kanë shtuar në kufi pikat e shërbimit për të përballuar ritmin e lartë të lëvizjes. Qeveria greke gjithashtu ka miratuar një ligj të ri për emigracionin. Ligji parashikon një sër lehtësirash për marrjen e nënshtetësisë. Marrjen e nënshtetësisë greke, sidomos fëmijët që kanë lindur apo kanë kryer 9 vjet shkollë në Greqi, ndërsa u jep një shans të ri për të rifituar statusin e ligjshëm emigrantëve që kishin humbur lejet e qëndrimit. Por edhe emigrantë që nuk kishin patur kur më parë leje qëndrimi mund të legalizohen me kusht që të dëshmojnë se ndodhen në Greqi 7 vitet e fundit. Të nderuar telespektues, përfundojmë këtu edicionin informativ duke ju uruar një vit të mbar. Miru pafshim në edicionin e radhës.